shembulli i detit. Para se tash përmendim detin si që kanë shpjeguar ulema dhe sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çfarë kanë thënë dietarët? Allahu në këtë ajet, kush është dëvërsen me vëmendje, thot fi bahrin lujjin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun. I ka përmendur Allahu një detit thellë, arab detit i thonë edhe oqeanit, bahar i thonë edhe detit edhe oqeanit. Apo një deti i madh, e cili është shumë i thellë, tham më i thelli mbi 11000 metra. Apo çfarë ndodh? Thot Allahu i ka dy val. Dy val. Një val, ha, është në thellësinë e detit dhe një mbi detin. Këta jetë e kanë llogarit dietarët muajize. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka studiu detin. S'është mirë me detin. Ha, Muhamedi sa nuk është mirë me detin. S'ka pas një urit më minimale për detin. A dini çka thot shkenca për detin edhe për valët e detit? Unë vetë shkurtimisht e ju në kjo mërtë menja, që të keni vakt, studioni, hini dhe hipni në për kanale. Hini ka tani, në gjurë arabe, në nëmanë se ka gjurë angleze, ka shumë, po edhe në gjurë shqive mund është me gjithë. Qfar kanë zvullu djetarë për detin? Me këto teknologjit e reja, me nëndecet e thella. Kan krijuar nëndecet e thella, cila nga se ka shtypje të malë, dhe zduron njeri me shkuatje. Deri në shekullin e 18, ka funi 19, s'kan mujt me shku me dit ku a funi detit. Hemas shekullit, ka fillimi shekullit 19, duke i kriju e mjetet e reja, kan arrit me hinë thënë detit. Pse? Se presioni i madhë. Odo është me kriju në ndecet forta, me qelike, me lojloj hekuri, i cili i bam balë presionit të detit. Qfar kanë zbulu? Qfar kanë zbulu? Kanë thënë detit ka dy valë. Ajo shka e shopë në na është e para, nalt. Para kësojo një valë tjetër. Dhe më në valë. Një bëhë deti, si kodër bëhë, si kodër. Kjo është e jashtëmja, e është e mërënqëmja, kanë dhënë atje shtresën e parë, ku është ersira ma e madhe, atje ka do valjë. E këto informacione, kush ja ka dhënë Muhammedi s.a.s. për 15 shekull, ku është si ka ditë, po shekullin 19, po shekullin 20 që janë zbuluar. A këtë ditë, unë e te, a këna ditë se ka valjë deti në poshtë atje? Sikur valët e detit që janë që bon, e shëtisin anijen, e ndeti në fillim, dhe mëhon, ku nuk kanë mujtë me arritë pos frik, kanë thonë ka do valë atje. Valë të natyrës sikur që janë naltë, vetëm se na nuk i shofna, nuk i prejkna ato. E Allah u gjiloha që farëtët në këta jetë. A jeti 40 i surës e nurë. Je gëshehu më u gjunë. Atje, si kodra ka atje mrena. Pastaj, min foki hi moj, edhe mbi deti ka val. A keni pa, nëse se keni pa val të detit shto, po, sigurisht keni pa kush ka qenë në Turqi apo në vende tjera, apo kush ka pa deti, val të detit shkojnë larg. Po hini këshirë në për kanale, të sa të mirën me hulumtimin e detit. Shkojnë vala e mbulon anirën më të madhe, se fuqia Allahut është e madhe. A me ka ndonë djetarët, se Allahu Gjellë Gjellë ka përmen këtë informacion, këtë dhënë, s'ka mundësi me pazit Muhammedi s.a.s. Po, si la imruan nga Zotë i vetë. Nësë njëse kanë zbulusat. Kjo është sa i përket anës shkencore të Kur'anit.